sa i rëndësishëm është në radhë të parë nga ana astrologjike? Çfarë përmban brenda? Është një muaj shumë i rëndësishëm sepse është dhe një muaj që na fut, jemi sa marruam verën, do të thonë t'i japim një përshëndetje verës tamam. Dhe po bëhemi gati për dimrin. Ndryshim pra. Muaj që mbar mbi vete një lloj ekuilibrimi dhe ne duam të ekuilibrohemi. Nga i nxehti, shkojmë tek i ftohti. Dhe jemi në një muaj që sa më mirë t'i ekuilibrojmë gjërat, peshore, si thon kandari peshorja. Balanca. Aq më mirë do vënë gjërat. Tashi për peshoren kanë folur shumë, shumë njerëz të rëndësishëm janë peshore. Mua më pëlqejnë njerëzit peshore sepse pra është muaj peshore, qyra, kanë komunikim, kanë diskutim, kanë dhe martesa. Jo vetëm martesa në rangun personal, në përgjithësi. Në përgjithësi. Jo vetëm martesa në rangun personal, por në rang bashkëpunimesh, por që mund të evidentohen këtë muaj iniciativa bashkëpunimesh. Po unë kam thënë që ky muaj është shumë karmik. Dhe çdo të thotë kjo është karmik, sepse në lidhjet planetare më të rëndësishme, sidomos në hënën e plotë që ndodh në datën 17, merr pjesë Plutoni. Merr pjesë Plutoni dhe kur merr pjesë Plutoni, i plutonon të gjitha në kuptimin e mirë të fjalës dhe ne nuk na lë shumë kohë për të vepruar, për të ndihmuar veten, ose për të bërë dhe një lutje në fund të fundit, se energjia është dhe lutja. Sa vën keq, mirë bën. Por çështja është që çdo që të bëjmë ne këtë muaj, ne nuk ndryshojmë dot asgjë. Oh, dhe kjo është ajo karmik. Do ndodhi ajo që do ndodh. Pra, që duhet të ndodhë. Fjalëm perëndis, po. Fjalëm fatit, perëndis, natyrës, ju lejani kujt duash, por kështu është çështja. Është zgjedhja juaj. E rëndësishme është që ata që kanë menduar që diçka që kanë bërë nuk zbulohet, zbulohet. Ata që kanë menduar që diçka që kanë provokuar nuk krijon probleme, krijon probleme. Dhe që kanë menduar se mund të fshehin diçka ose mund manipulojnë diçka përsëri. Dhe mos harojmë që është dhe i muaj që ka filluar hëna eklipsi diellor, ishte në datën 2. Nëse kapëm dot me juve, por do vazhdoj ndikimi i këtij eklipsi rreth 3 muaj. Ishte në peshore, u kamuflua dhe ai u konfliktua shumë dhe kishim dhe një val prap lufte, sepse ka të bëjë me bashkëpunimet, i eklipsoi i dogji. Plus që është dhe informacioni që kemi asteroidin në hënën e dytë të vogël që do rri deri në datën 24 rreth nesh, forca gravitacionale e tokës e 24 nëntor. Dhe si një hënë e dytë, po ju e dini që hëna është si të themi dhe hëna jonë është ajo që mbart ose përcakton personalitetin njerëzor. Këtë duhet ta dini. A na bën më shumë melankolik? Të bën dhe melankolik, por ndikimi hënës së dytë dhe shumë dhe nga shumë të dhëna para historike ose gojdhana ose ndikime, këto meteorët dhe kometat nuk lidhen me ngjarje shumë të mira. Lidhen me fatin e njerëzve të fuqishëm të botës, lidhen me luftra, lidhen me fenomene fizike natyrore të vështira, të forta, me tekje pra, masive. Që janë kaotike, dhe kur kishim futjen kalimin e kometës vjet, u filloi lufta në Izrael, mos e harrojmë dhe këtë gjë. Megjithatë, unë nuk do doja, unë nuk jam tip që dua të jem kështu i njëri. Mos panik, jo. Kështu janë ndikimet. Kështu janë deri në datën 24 nëntor do shikojmë që kjo hënë e dytë çfarë do rezatoj, çfarë ky meteor, çfarë do ndikojë. Mund të prekim shkurtimisht të gjitha shenjat. Filloj me dashin, duke marrë parasysh që mesi i muajit është pak i vështirë për të gjithë, se kemi një afërditë në akrep në kundërshtim me Uranin në Dem, dashët do ta ndjejnë shumë në aspektin financiar. Kështu që rreth datës 13, 14, 15, shumë dash do ndjejnë një tronditje të caktuar financiare. Kështu që ti marrin masat që tani, sot jemi me datë 7, ëna futet në shigjetar, jep një ovacion të mirë ligjor ose kontaktesh me jashtëpërdashët që mund të kapin, mund të hapin një rrugë të re, mund të zhvillojnë diçka, por ajo që zhvillohet tani nuk duhet të vuloset në mes të muajit, sepse aty kemi një, si të themi, një shkarje. Kemi një tërmet të vogël, por kryesisht në çështjet ekonomike do ta ndjen dashën. Dashët do mirë presin hënën e plot në shenjën e tyre në datën 17. Është një hënë e plot karmike, në marrëdhëniet e tyre personale do ketë një ndikim të fuqishëm, do ndodhi dhe aty një ngjarje karmike e rëndësishme. Shpresojmë të mbështetet nga afërdita që do futet në shigjetar, po në datën 17, por kujdes dhe me mund financet. Të japi
një avantazh dashve ta shohim. Ne shkojmë tek demot. Demot e dëgjuan fort mirë që kjo lidhja kundërshtimi afër dita krep me Uran në shenjën e tyre është. Kështu që demot do ta përjetojnë në marrëdhëniet personale, në bashkëpunim, këtë ndikim, por edhe në çështje pune. Kështu që në çështje pune janë eklipsuar disi me hënën me eklipsin diellor në datën 2, që ishte shumë i fuqishëm. Aty ose janë ndier të kushtëzuar, ose duan të bëjnë një ndryshim të madh, ose e ndjejnë vetë që ka ardhur fundi një pune, ose duan të bëjnë një regjenerim të madh në punë, ose duhet të krijojnë një bashkëpunim të rëndësishëm. Do ta shikojmë këtë gjë, kanë kohë 3 muaj. Por në planin personal, marrëdhënie personale burr, grua ose një bashkëpunim i bashkëpunëtor që është futur si i familiarizuar në marrëdhëniet e tyre, mund të ketë një shkëputje, një gjullur di. Mos harëm që datën 14 edhe djeli në gafore bërë një 4 këndshme, më falni, djeli në peshore bërë një 4 këndshme marsi në gafore dhe është një dit që edhe shumë peshoreve dhe shumë gafore, bërëcjave dhe dashve u jep një impulsivitet të rezikshëm ose një loj sfide të madhe. Kalujmë të binjakët, ka nesër një dit shumë të mirë, po ja para lajmëroj, sepse Mërkuri në shenjën e tyre tashmë që është në shenjën e tyre, bën një lidhje të bukur me Jupiterin në shenjën e tyre, se Mërkuri është në peshore, do futet në datën 13 në akrep, do deri në datën 13 është në peshore. Kështu që do bëj një lidhje shumë të bukur me Jupiterin në binjak dhe disa binjak mund të shmangin një rrezik, një pasiguri, një problematik që është krijuar këto periudha edhe nga eklipsi diellor në peshore, por që eklipsi diellor në peshore i dha një ndikim të madh në dashuri. Fjala vjen nëse një binjak do të kishte bër plan që të bënte një bisedë me shefen apo shefin, po, mund ta bëj nesër. Për rritje pagë, mund ta bëj nesër. Një ditë përshtatshme, po thotë. Por binjakët janë eklipsuar një çik në jetën erotike në datën 2, kanë njohur një njerëz fatal, mund të themi në jetën e tyre, jo për keq. Kur themi fatal, nuk duhet marr deri detyrimisht për keq. Është fatal sepse ti nuk shmangesh dot. Është i fatit, domethënë nuk e shmangesh dot, ose të ndikon aq fuqishëm sa për ty është një ndikim fatal, themi. Po kjo nuk do të thotë që është fataliste ose fatal fatkeq. Nikita, nuk duhet, pra, nuk duhet që çdo fjalë të merret vetëm në kuptimin që ne mendojmë se është pejorativ, domethënë fatkeq. Pra, binjakët do ta kenë këtë tendencë. Një prapaske në lidhje me punën do në datën 14 ose një problematik shëndetësor. Kjo shumë binjak që kanë diçka që nuk e kanë ezauruar, nuk e kanë sqaruar, ose kanë frikë, madje kanë parë dhe ëndra, ose kanë në subkonsciencë diçka që po rrëshket, këto data ta keni çik kujdes atë prapaskenën që mund të ndodhë. Dhe shkojmë te gafoja duke marrë parasysh që nesër është një ditë relativisht e mirë për çështjet e tyre ekonomike, ose për në një projekt pune ligjore, kontakte me jashtë le ta bëjnë, ose një çështje familjare le ta bëjnë këtë gjë. Por edhe këta në datën 13, 14, sidomos në datën 13 dhe 14 duhet të kenë kujdes, sepse përplaset direkt një energji shumë e fuqishme diell në peshore me Mars në gafore. Kemi thënë që gaforet kanë Marsin, planetin e luftës në shenjën e tyre. Ka qenë i mirë ai këto kohë sepse ka bërë lidhje të bukur me Afroditën në akrep, me Neptunin në pesh, me Saturnin në pesh, kështu që gjërat përbrenda gaforeve kanë qarkulluar mirë, pavarësisht se në aparencë mund të kenë dhënë një pasiguri ose nuk janë ndjer shumë qartë. Por brenda ujrat e tyre kanë qenë të mira. Atëherë data 14 është e vështirë se mund të ketë një problem me një koleg, me një epror, me një dinasti, me një data 14. Është ditë honmi. Uadhënës me një që ju jep pushtet, me një që duan të marrin pushtet. Pra, gafoja po e bëj pushimin. Ka të thënë të thënës. Jo, unë do të thosha përkundrazi, mos ta bësh pushim. Domethënë ti je shumë vigjilente në çështjet e punës. Vetëm mos je që në interpelanca të ndryshme të marrësh më shumë flak se sa duhet, po të kontrollosh situatën, ta kontrollosh mirë. Kurse hëna e plot në datën 17 duhet të thënë kjo për gaforet, është në një shpinë e 10 të tyre të karrierës të famës, por është një eklips karmik. Disa gafoje mund të tregojnë edhe një anë që se kemi ditur për ta, që janë dhe të fuqishme, potente, mund dali dhe ana erët e tyre. Disa mund të fitojnë një pushtet, ose thonë unë e kam, e fitova kështu në punë, ose në shtëpi, ose ndobi kudo, por unë e kam fituar sepse kam një lloj energjie të tillë që mund të kem bërë pak për shembull edhe me djalin ta zonë. Një pak me djalin. Po ose mund të kem bërë një lëvizje të fuqishme. Ti nuk e beson të gjendje?
Ruaj blen. Ka njerëz që tërheqin. Portreti Dorian Gray. Po ti ishim të gjithë të mirë ne, pat s'ka gjë. S'ka vetëm gjë. Domethënë. Të lutem. Si është shumë llojshmëria e ndikimeve të mëdha, po varet momentet çfarë. Do ekzistonin magjitë më. Ça njerëzish ça zgjedhim. Çfarë zgjedhim? Është çështje zgjedhjesh. Është çështje zgjedhjesh.